Në kuadrin e ditës ndërkombëtare të edukimit sportiv, në mjediset e palestrës së rreth shkollës Nën Tereza, Bashkia Lezhë dhe Drejtoria e Sporteve në bashkëpunim me klubin Shumë Sportësh Beslidhja, Drejtorinë Rajonale të Arsimit dhe Qendrën e Zhvillimit Ditor të Fëmijëve me Aftësi Ndryshe organizuan një gala të lojrave popullore lëvizëse. Pjesëmarrës në këto lojra ishin ekipet e atletikës, voleybollit, basketbollit, mundjes, judos, boksit, karates e taekwondos. Në ceremoninë e hapjes së këtij aktiviteti, drejtoresha e sporteve pranë Bashkisë Lezhë, Mimoza Shtjefni, falenderoi pjesëmarrësit e në veçanti ekipet e sportit Beslidhja. Sporti lezhian e gjithë natyrën që shikoni këtu, kanë qenë ata që kanë mbajtur gjatë ekipit e Beslidhjes së Lezhë. Me të gjitha vështirësitë që ato kanë pas, janë ta që të cilin vlerat e edukimit. Dhe sot është dita ndërkombëtare e edukimit. Kryebashkiaku Pierre Andreu theksoi se Bashkia Lezhë me politikat dhe strukturat e reja do të mbështesë e inkurajoj zhvillimin e masivizimin e sporteve si tek të rriturit të rit dhe nxënësit e shkollave. Bashkia e Lezhës është gjithmonë një institucion që ka qenë për rrjetë sporteve, por që i vjen përgjegjësia që ta suportojë sportin. Ne kemi bërë një plan, me propozimin e Mimozës për të ndërhyrë dhe për të qenë prezent edhe me vjetë financiare, edhe me ambiente, edhe me bazë materiale për gjithë llojet e sporteve në Lezhë, duke stimulu kryesisht sportistët e elitës. Unë kam besim se nga këtë grup që është tu, do të kemi nesër elitën e sportit të lezhian. Ndërsa, drejtori rajonal i arsimit Bardok Pulaj u ndal tek bashkëpunimi me Bashkinë Lezhë në mbështetjen e talenteve në sport. Talentet të ri të talentuar të Lezhës do të kenë mundësi të zhvillojnë aftësitë të tyre dhe jo vetëm mjedis, por dhe mjedis e tjera të sportit si në Ballë Re, në Ishull, Lezhë, në Kohet Balesa e Re, apo në Balesa të Lezhë e Qytetit, do të jetë hapura për sportistët, të rrit shumë sportësh të ekipit Beslidhja dhe fëmijët me aftësi kufizuara të qendrës së zhvillimit ditor performuan në veprime sportive dhe lojra të ndryshme popullore duke i dhënë ritëm me gjallëri kësaj veprimtarie masive të sporteve në Lezhë.